Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ka hyrë për hakmarrje, Egli është lutur korridoreve të Topit, habit me deklaratën opinionisti i njohur. Po flitet me të madhe që Gjesti sot në prime-in e sotshëm do të largohet nga shtëpia më e famshme. Informacioni është i pakonfirmuar, mirëpo është duke u përhapur me shpejtësinë e dritës pas zhvillimeve të fundit me rikthimin e Eglit që po e sulmon fuqishëm në shtëpi. I ftuar së fundmi në një emision, opinionisti Elton Tozaj ka folur më shumë për këtë situatë delikate. Ai përjashtoi mundësinë e daljes së Gjestit, por zbuloi një sekret në lidhje me këtë veprim të Eglit pra rifutjes së saj. I pyetur ai u shpreh se qëllimi i saj i vetëm është të hakmerret ndaj Gjestit. Është lutur korridoreve të Topit për t'u kthyer. Në një prej ditëve e kam hasur edhe unë, shprehet Tozaj mes të tjerash.